duam të buzqeshim jo të qajm, duam që nëna tonë në mëngjes të na zgjojm, duam jetën të jetojm, prindit afër të i kemi, për qafimit e tyre mos në mungojm, duam që në rrugë gjak mos të shohim, duam që fëmijët tanë të lozin, jo t'i varrosin, duam që fëmijët tanë të qeshin nga lumturia, jo të qajm nga thmerë dhe frika. Duam që fëmijët tanë me shok dhe shoqe në banka të ulën, jo të gvari t'ju dërgojmë lule. Duam në rrugë të shohim lule, jo të vrarë dhe të masakruar. Duam Palestinën dhe popullin e saj të lumtur ta shohim. Palestina vjen keq kështu që të shikojm, t'ishin kon bile o sobët e pejgamberit ton. A ka kush nga kjo masakër t'i shpëtojn, njerëzit për gjallin dhe i mbulon. Palestina vjen keq kështu që të shikojm, t'ishin kon bile o sobët e pejgamberit ton. A ka kush nga kjo masakër t'i shpëtojm, njerëzit për gjallin dhe i mbulon. Ku janë ata njerëzi Allahun që besojnë, ku janë ata vetit musliman që i thojnë, apo shikon kjo botë shka oshtu i ndodh, gjërësia fosht një nëtje pe masakron. Ku janë ata njerëzi Allahun që besojnë, ku janë ata vetit musliman që i thojnë, apo shikon kjo botë shka oshtu i ndodh, gjërësia fosht një nëtje pe masakron. Me vite të vrarë, me gjak të larë, me tokë të ndarë, me fejtë të sharë, kur liri paparë. Nga qëllit të reshër armiqësore, nga deti freskit të zjarë të mërtore, sa zhurmë, sa terë, sa dritë, një vrarë, dy të rënë, fiton gjenetin një nën shtatë zënë. Një fëmi, tek sa luan i habitur, i shfaqë gjeneti krejt papritur. Palestina vjen keq kështu që të shikojm, t'ishin kon bile o sobët e pejgamberit ton. A ka kush nga kjo masakër t'i shpëtojn, njerëzit për gjallin dhe i mbulon. Palestina vjen keq kështu që të shikojm, t'ishin kon bile o sobët e pejgamberit ton. A ka kush nga kjo masakër t'i shpëtojn, njerëzit për gjallin dhe i mbulon. I shkatrojn gjamiat, i shkatrojn shtëpijat, i mbysin pleqetri e grat shtatë zani, e sofmi kanë betur shumë jetima. A ka kush që të ndihmon Palestinë? I shkatrojnë gjamiat, i shkatrojnë shtëpijat, i mbysin pleqetri e grat shtatë zani, e sofmi kanë betur shumë jetima. A ka kush që të ndihmon Palestinës? O
O Allah, letësoja muslimanëve dhe të djesimin. Vërtet ata janë të lodhur, largoje prej tyre lodhen dhe plogështin. O Allah, vëllezërve tanë në Palestinë dhe Siri, ofroj mbrojtjen tënde. O Allah, botës demokratike dhe tradhtare, jepja hakun dhe na bën të mundur që t'ja shohim përfundimin e tyre. O Allah, jepi forcë dhe trimëri vëllezërve tanë. O Allah, dobësoj aftësi të armiqve për të sulmuar muslimanët. O Allah, liroj sa më parë muslimanët, le të jenë të lirë edhe ata sikur se ne. O Allah, mos na dëno për pa aftësin tonë dhe muslimanëve në Palestinë dhe Siri. Amin. Palestina vjen keq kështu që të shikojmë, tishin kon bile o sabët e pejgamberi ton. A ka kush nga kjo masakër t'i shpëtojnë, njerëzit për gjallë.